Treni linjës e kurudhore Shkodër Tiran për arsye të pa një hora zyrtarisht nuk është një surdje në drejtim të kërë qytetit. Drejtu të kësaj linje në Shkodër një ditë më parë ishin lajmëruar se do të ishin pushim dhe se linja për datën 21 shkurt do të ishte e blokuar. Ja shkamer aston punojësit në stacionin e kurudhore në Tiran thanë se shkak për këta anullim ishte protestat që do të zhvillon të partia demokratike për gjatë bulevardit kërësor. Treni i njësur nga Tirana në drejtim të shkodrës kam bëritur në kohone duhur, por ka ndodhur e për linjën Shkodër Tiranë, e cila ka penguar lëvizjen e shumë pasajgjerëve. Ndërka është mësohet se simpatizantët e Partiz Demokratike dhe protestuës të tjerë të qytetit verjor, kanë udhëtuar të organizuar në dritim të krye qytetit për të marrë marpjes në tubimin e organizuar.